Pas çmendurisë së projekt ligjit Rama për dënimin me 2 vite burg të gazetarëve që denoncojnë me humor qeveritarët hajdutë kurvar, në sulm kundër mediave është hedhur dhe pasaniku Genti Ibrahimi, kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Më 17 dhjetor 2020, djali i Nesipit, duke menduar se është kryeprokurori kohës së zezë të babait, ka detyruar anëtarët e KLP-s të votojnë propozimin e tij skizofrenik për të kërcënuar Pamfletin me detyrimin të mohoje të fshijë shkrimet për lidhjet e zyrtarëve të prokurorisë me krimin. Edhe pse KLP-ja që nuk është gjykat ka bërë vendim të detyrojë Pamfletin për të përgjigjë shtruar faktin se prokuroria e Tiranës Mariola Mërtiri ka lidhje familjare e financiare me Mirel Klodian Mërtirin, vëllai i burrit, ish trafikant brenda jashtë Shqipërisë dhe prej 3 vitesh ortak në Trelan Fille Tiranë Fier Elbasan. Fakti është ky: më 17 dhjetor 2020 Pamfleti ka publikuar deklarimin e prokurores Mariola Mërtiri në ILDKP, ku ajo pranon se apartamentin me vlerë 45 milion lekë ka blerë duke shkëmbyer disa sende me vlerë me ndërtuesin e Qrembuzit dhe me dhuratë financiare nga vëllai i burrit Mirel Klodian Mërtiri e vjerrit Trifon Mërtiri. Në deklaratën e saj mungojnë specifikimet e detyrueshme ligjore për burimin financiar të 22.6 milion lekëve dhe punët që kanë bërë kunati e vjerri në emigracion. Në skedën e dekriminalizimit të saj si prokurore dhe drejtuese task forces antitrafik, mungojnë deklarimet për të dhënat e familjarëve, nëse janë ose jo të lidhur me aktivitete kriminale. Mirpo prokuroria Mariola Mërtiri në vend të drejtohet gjykatës me akt padi për Pamfletin për të mohuar lidhjet me Mirel Klodian Mërtirin dhe financimet prej tij për Nesa, makina e pushime luksi, kërkon mbrojtje nga KLP për të pastruar zullumet me kunatin, që Pamfleti do t'i depozitoj dhe në ONM për vetingun e saj. Ndërsa kreu i KLP-s Gent, Nesip Ibrahimi dhe vet KLP e mbushur me ish prokuror e hetuas gjelat diktature, në vënd të filloj verifikimin e fakteve për prokuroren bën bledhjet posaçme për të detyruar Pamfletin që të bëj për kënjë shtrim. A mund të marrë KLP vendimet të tila detyruese për mediat, kur nuk është organ gjyqësor, por institucion që ka vetëm një detyr, me propozim të prokurorit përgjithshëm mëron prokurorët apo gjë ndonjë kryesekretari që shefi i KLP-së ka qejf. Vetëm gjykata me kërkesë padit prokurore Mariolës së Mërtirave, Sulejmanëve, buzëve të Fierit mund të vihet në lëvizje të detyrojë ose jo një media. Në rastin konkret Pamfletin për të bërë përgjigje shtrim ose fshirje publikimi e tjerë. Ndërsa KLP nuk duhet ta çojë as në përmend të merret me aventura të tilla që janë skem për të kërcënuar media, të mos denoncojë lidhjet dhe përfitimet e zyrtarëve të drejtësisë nga krimi. Por ne nuk do trembemi as nga vendimet e trimave si Genti i KLP-s, klienti përditshëm i restorantit të Ilirbeqes, dhe as nga prokuroria e Kastër Fier Tiranë cilësuar pazar xhesh që nëpërmjet vëlla Gentit kërkon të zhduk lidhjet me kunatin e landfilleve e të tjerë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.